Vaja organit krem për flokë kaçurela ofrohet nga produkte naturale. Vaja organit krem për flokë kaçurela ndikon në ushqyerjen dhe rritjen e flokëve të tuaj. Vaja organit krem për flokë kaçurela definon kaçurelat tuaj. Vaja organit krem për flokë kaçurela zbut lëkurën e kokës. Vaja organit krem për flokë kaçurela forcon fibrat e flokut. Vaj organit krem për flokë kaçurela gjithashtu i bën flokët më elastik. Flokët tuaj mund të rinë gjatë gjithë ditës sipas stilit që ju keni bërë me kremin e vajit të organit. Vaj organit krem për flokë kaçurela gjithashtu ndikon në forcimin e fibrave të flokut duke i definuar kaçurela tuaj në mënyrën që ju dëshironi të stiloni. Aplikimi i këtij vaji bëhet me gishta në flokë të lagur ose të thatë, sipas stilit që ju dëshironi të bëni kaçurelat tuaj. Për çdo pyetje kontaktoni në linkun më poshtëm.